Atëherë, profesor, rikthehemi pak tek situata në Kosovë. Nuk e di si keni parë gjithë të javë. Kaloi më shumë se një javë nga ajo çfarë ndodhi, nga protestat e dhunshme, nga le të themi reagimet e ndërkombëtarëve dhe gjithçka tjetër. Një analist tuaj në doja lidhur me atë çfarë ka bërë Kosova, çfarë ka bërë Albin Kurti dhe çfarë kanë bërë ndërkombëtarët? Po, ato që nuk e njohin kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, do thotë mund të kenë hezitime edhe mund të kenë shqetësime, por po ju them do thotë nga ajo sa e njohun, sa pretendoj që e njoh kryeministrin e Kosovës, është një njeri serios i cili ka ardhur me vota popullore në krye të shtetit Kosovës dhe do thotë ka një qasje shumë serioze kur flasim te pjesa që ka të bëjë me zgjidhjen e problemeve të Kosovës. Ne duhet të nisemi qasjes çfarë ka ndodhur në Mitrovicë, si u nda Mitrovica, pse do thotë prej 99-s deri sot ne do thotë nuk kemi një zgjidhje të asaj çështjes, vendosjes së telit me gjemba nga ushtria franceze dhe ndarja e Mitrovicës në dy pjesë, një qasje jo konstruktive do thotë në raport me shqiptarët edhe sërbët, të cilët do thotë joshen vazhdimisht. Por unë mendoj se është hapë çështje e Mitrovicës dhe mirë është jo është hapë çështje e Mitrovicës. Profesor, ndjesin ndërpes, po ju akuzoni gjithmonë Francën. Jo, nuk e akuzoj Francën. Ju akuzoni, rrisini kujtesën e gjithë shqiptarëve Francën. Jo, unë e sjellën kujtes telat me gjemba. Telat me gjemba i ka vendosur ushtria franceze mbi Lubin Ibër. Dhe ne e dim se vazhdimisht ka pas përplasje ndërkombëtare edhe në shekullin e kaluar, edhe do të thotë Mesjet edhe Mitrovica është konsideruar një vend i rëndësishëm për shkak të mineraleve që ka, po edhe për ujin, do të thotë për liçenin e ujmanit që është mjaft i rëndësishëm, ndërsa pika tjetër e rëndësishme është se në Mitrovicë kemi një pikë ku kontrollohet Ballkani, do të thotë nga pozita siç gjendet strategjike. Dhe un po konkludoj se duhet përkujtoj opinionit gjërë, studentët në vitin 99 marshuan Mitrovicë që të hiqen ato telat me gjemba. Në atë kohë ishte generali Reinhardi i cili kërkoi qetësi se do të zgjidhet kjo çështje, por ja ne jemi në vitin 2023 dhe në Mitrovicë do të thotë kemi situatë të cilën e kemi. Dhe duhet shikohet në këtë drejtim, duhet të shihet një çështje që mendoj se është me rëndësi. Mitrovicë veprojnë grupe të cilët do thotë kanë do thotë për qendër Beogradin dhe do thotë terrorizojnë jo vetëm popullsinë shqiptare, edhe popullsinë serbe. Po